Një ushqim cilësor duhet të shoqërohet me një verë të mirë. Për të mos eksperimentuar shumë, një sommelier e ka të lehtë t'ju sugjeroj llojin e verës që i përshtatet ushqimit të preferuar. Në Lezhë, i vetmi që po orienton këtë trend të ri është Fation Faslia. Fillimisht ka punuar si kamerier në shumë restorante. Prej këmbgulljes së klientëve për t'ju sugjeruar verën, vendosi të trajnohet për të mësuar sekretet e zanatit të sommelierit. Shumë klientë më pyesin çfarë kjo, çfarë ajo, çfarë kjo, çfarë varieteti ku bëhet, ku s'bëhet. Dhe natyrshëm lindi dëshira. Tani më duket çik më lehtë, por unë mund të flas krejt lirshëm për këtë pjesë, sepse janë shisa të cilat e dallojnë natja me hund, të cilat e dallojnë pjesën e parfumeve, pjesën e aciditetit, pjesën e alkoolit. E ka gjëra domethënë të tjera shumë kjo pjesë, që mund tjetë i verë bio, i verë industriale, i verë që ka kalu në proceset të ndryshme vjetërsie, dhe më thonë qoftë në enlisi, qoftë në fuqi. Fationi thotë se fillimisht është paragjykuar, por ka rritur t'ja dalë. Si profesion, është i paragjykuar, sepse shqiptarve ju mungon kultura të shërbyerit, të degustuarit, të dëgjuarit, por me guxim kam guxu dhe ja kam arrit deri diku. Kemi rrugë akoma për të bërë. Profesioni sommelierit ka shumë sekrete. Fationi na demonstron disa nga ato. E nxjerrim me delikatesë që dhe pjesa e arit të oksigjenum të dalë, thon. Shofim dam. E marrim çiker, jo përpara fytyrës, por çik manancore. Nga aroma duke shesht e mirë. Që pjesa e gotës të eqe aromat e larjes, kryojët larë vetëm aromën e verës. Ashtë fantastike, marëm i bëjmë të këntimin, e avash avash, të hupër cilësinë e verës, sepse kja është një faktor shumë në rëndësishëm që verës duhet për prasët. Verë e mirë e bënë që tjetë bio, që tjetë pjesa e aciditetit mos ta kaloj 23%, përqinja alkoholit tjetë mes 13.5-14.5%, Se përket aromën? Dhe ajo ka ndikim shumë të madhë, sepse në qoftë se një verë është në një përfaqe që mund të rafi qoftë aroma detit apo qoftë pjesa djedhe, të më thonë e banë edhe më të mirë. Lajmi më i shpejt në celularin tënë.